Kriza në ekonomi si pas opozitës ka sjell dështimin e qeverisë në mbledhjen e të ardhurave. Partia Demokratike denoncoi këtë të premte një akt normativ që pritet të miratohet nga ekzekutivi, e që si pasaj tregon përkeqësimin e situatës financiare, duke rënduar mbi pensionistët shtresat në nevojë investime dhe kompensimin e ish të përndjekurve politik. Edi Rama ka në tryezë ditë të punës një dokument konfidencial, ku parashikohet që me ritmet aktuale, të ardhurat nga tatim doganat do të jenë 90 apo edhe 100 milion dolar më pak. Akti normativ i qeverisë i ndan qytetarët shqiptar në ata të dorës parë dhe dorës së dytë, në disa të nënës dhe shumë të njerëkës. Qeveria Edi Ramës paguan me miliona oligarkët dhe klientët e vetë, por nuk parashikon asnjë shindark për shpërblimin e fund vitit për pensionistët, për personat e aftësisë kufizuar, apo edhe familjet nevojë. Opozita Verense Rama paguan qindra miliona euro për kontratat koncesionare, por shkurton investimet publike që gjenerojnë mirëqenie. Me këtë akt normativ, qeveria ka vendosur të shkurtojë nga buxheti 30 milion dollar nga shpenzimet për investimet publike, duke ulur ndër të tjera investimet në sigurinë ushqimore, zhvillim rural, ujësjellës kanalizime, arsim profesional apo edhe ato universitar, duke shkelur për të disa të rerë premtimet ndaj studentëve. Për Partinë Demokratike, Rama ka vetëm një moto, të shfrytëzojë në maksimum shqiptarët për të pranuar vetëm një grusht oligarkësh.